burje që ja gjithë të vite PD-ja nuk e realizoi, unë e realizova votën e diasporës. Dhe jo fare ka qenë kërkesë e opozitës, ka qenë kërkesë e lëvizjeve nga diaspora për votën e diasporës. Ai s'mund ta thoj sepse e ka pasur në dorë kaq shumë vite dhe mund ta kishte realizuar përgjatë shumë reformave me demek zgjedhore që janë bërë në Shqipëri, por nuk e ka pranuar dhe e ka penguar një gjë të tillë dhe nuk është merita e tij vota e diasporës, por është merit në radhë parë e vetë diasporës dhe më pas edhe merit e vetë opozitës që ka kërkuar në gjitha nivelet që të përfshihet vota e diasporës. Pra, ishim tek pyetja e pranisë ambasadorëve. Është takim politik dhe nuk mund të jetë askush nga ambasadorët brenda një takimi të qartë politik. Dhe Rama shkoi me shumë dimensione, se mos e anashkalojmë këtë. Rama shkoi edhe e kishte takim politik, politiko-hedonistik. Qipa ma kupton shumë mirë këtë pjesë, edhe qeshe, se këshu e kishte. Donë dhe kënajsi, merë dhe kënajsi nga takimi, dhe kush ishte? E mirë, se nuk shumë përgjiti. E di po delë të dalë të bileta, qmimi, biletës tani? Jo, jo, ke qmimi, nuk e kam ke qmimi. Ishtë nëshe basketbol, ja po ja? Sepse Rama ka donator që, më thënë, ja japin. Rama basketbolist? Jo për arsye se këj bën ligje, këj bën ligje të posashme, krejt posashme, këj bën me emërm. Dhe normal që dikush ja ka dhënë, se po bëjmë dhe ironi këtu. Nuk po futem se është transmetuar shumë, është përhapur ajo, që është duhet deklaruar, sigurisht duhet deklaruar, normal, të gjitha duhet deklaruar. Por a i shkoj me qëllimin që të realizon të një tek ti, ka pritur e ka bërë dhe njerë tjetër, ka qenë dhe në një ndeshje tjetër, dhe në pas hajtë se po i iki me qenë se du të shofë ndeshjen, po i fusë edhe një aktivitet politik aty me shqiptarët, po bëjë një shfaqe, një show të ke cila janë angazhuar shumë njerës, sala ka qenë goxha luksoze, madje një nga emigrantët në Amerikë ka bërë dhe një postim dhe thoshe që është një nga salat që paguhet më shumë në New York për aktivitetet tila. Dhe kjo lidhet pastaj edhe me pjesën se si vajti dhe takimi, me mënyrën si u interpretua takimi. Ndërkohë që kjo njeri që shkoj edhe për të knaqë vetë, edhe për të bërë politik, në radhë parë, në qëse do bënd të politikë, duhet të jep të logari pëse ka aj shumë emigracion nga Shqipëria, pëse janë larguar 1 milion shqiptarë për gjatë këtyre 12 viteve. Dhe jo të bënd të aty patriotin. Patriotizmi nuk është dimension politikë, si Lorena, është dimension kombëtar dhe i përket të gjithë shqiptarëve, është mbi partijak. Nuk mund dali një përfaqësues politik dhe të iqet si më patrioti. Edhe të bëj folklorizëm patriotik. Nuk ishte ky qëllimi kryesor i ardhjes. Për deklaratën e Bardhit, flasim edhe për biletën e basketbollit, po deshe po të dëgjoj pak deklaratën e Bardhit fillimisht. Aktivitetet politike të Edi Ramës dhe Taulant Ballës jashtë vendit, po lexoj shkurtimisht se është goxha i gjatë reagimi, po pjesën thelpsore jashtë vendit, kësaj kohe kanë provuar jo vetëm braktisjen nga shqiptarët, por edhe një fenomen kriminal, atë të shkrirjes së shtetit me partinë. Kjo është aq evidente saqë edhe ambasadorët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kombet e Bashkuara, Itali, Gjermani, Greqi, Çeki e të tjerë, në dhunim brutal të ligjit, marrin pjesë në aktivitete partijake me qytetarët shqiptarë që jetojnë jashtë, duke shpërdoruar funksionin, duke përdhosur figurën e përfaqësuesit të shtetit shqiptar, jo partisë, në klapa, në botë, si dhe duke cënuar barazin e palëve në zgjedhje. Shkrirja e shtetit me partinë në zgjedhje dhe përdorimi i trupit diplomatik si trup elektorale e partisë në pushtet është një cënim i rëndë i zgjedhjeve dhe një rast unik në botë. Kur, askund, trupa diplomatike nuk merr pjesë në aktivitetet partijake dhe aq më pak nuk shërben si trup elektorale e partisë në pushtet. Funksioni kërkon paanësi politike dhe përfaqësim me dinjitet të Shqipërisë në botë. Dhe si pas një ligjit të përcaktuar, shërbimi jashtëm është pjesë përbërse, shërbimi civil të Republikës së Shqipërisë dhe vepron në bazë të parimeve të profesionalizmit, integritetet dhe pansis politike. Qipa, e shkelen ambasadorët ligjin që thot Bardhi, a duen ata të nëncuar me një kalzim në spak si që tha Bardhi se do bëj? Shpe pak e vështirë për të provuar kjo gjithë, sepse po të shikosh, të faqja zyrtare, atë bëra unë para se të jepja përgjigjen, të faqja zyrtare, kryeministri thot takim me shqiptarët e Amerikës, nuk thot me socialistët e Amerikës. E dyta, protokollet tona të diplomacisë... Pra që kujdeshëm me termin. Protokollet tona të diplomacisë thonë që ambasadorja kredituar në i vënd, në rast të vizitave të zyrtarve të lartë shtetëror, dhe t'i presi. Dhe t'i ruar, jo vetë në t'i presi, por dhe t'i shoqëroj në varsi të protokollit publik që ata kanë për veprimtari që parashikojnë. Pra, janë aspektet formale dhe aspektet tjerë.
kuptohet që në fjalimin që mbajti kryeministri aty foli dhe si kryetar socialist përderisa në një moment atakoi edhe opozitën. Dorela, pa dashur, fal Sander. Para ca kohësh pati një incident në aeroportin e Shkupit me zonjën Osmani që është president dhe justifikimi i aeroportit i mungesës protokollit pritjes kalimit ishte që nuk është vizitë zyrtare. E anunçuar dhe e protokolluar si vizit zyrtare. Pra, nuk është vizit zyrtare, ishte vizit personale. Mund të akoj të gjithë shqiptarët, mund të shofi një ndeshje basketboli, se shkon për patriotizm dhe shëndeshje të basketbolit amerikan, nuk ishte ndeshja komtarës. Jo, aktiviteti ishte në faktë zyrtare. Dhe ka një gjë, jo, po nuk është protokoll zyrtare, sepse... Sigurisht, mos themi kamuflimin që i bëhet vizitës. Se tani të nisemi është thënë dhe shkruar kështu, atëherë nëse ne nisemi si është thënë dhe shkruar, gjithçka në Shqipëri është e qartë dhe e vërtetë, sepse ashtu është shkruar dhe është thënë. Çështja është që ai nuk po ta mohon asnjë moment por që ato të gjitha sepse takimi me shqiptarët, po mirë Klodiani, ai ishte shqiptar. A donte të merrte pjesë në takim? Donte të takonte Klodiani. A tha fjalën e vet? Jo, pse nxorrën jashtë? Atëherë nuk ishte takim me shqiptarët, po si Dorela, ne e kuptojmë dhe unë flas për publikun, që ta kuptojmë mirë publiku. Që Klodiani e nxorrën jashtë, që kryeministri i Shqipërisë, që kryeministri nuk ofendoi askënd, foli me etik, tha të vërtetat me intonacionin e tij si qytetar i Amerikës dhe si bashkombas son. Dhe kryeministri, ja pra, këtu është defekti dhe këtu është edhe kalzimi që duhet bëhet, duhet shtyhet më tej, sepse përdor ajo që thashun, resurset, burimet, njërzore dhe financiare, në mënyrë absolute jo, nuk duhet ishte, nuk ishte takim politikë. Takim me diasporën është që... Ishte, jo, takim me shqiptarët dhe diasporën nuk mund spekulohet me këte dhe ambasadori, sepse takim qipa me diasporën kemi qëlluar që kemi bërë dhe ne, dhe jo vetëm që përfaqësuesit diplomatik nuk në apresin në atë protokollin zyrtar, se e dini shumë mirë që ka protokoll zyrtar, jo më të marrin pjesë tek takimet tona. Pra ka një politizim të skajshëm dhe ajo që ndodh dhe që u shfaq me zotin Bushati nuk është një fenomen që nuk ndodh në Shqipëri dhe unë kam frikë sepse kjo ka ndodhur tashme që anti-opozitarizmi dhe anti-PD-izmi çdo lëvizje tjetër kundër maxhorancës po shndrohet në dhe shndruar në politik zyrtare. Dhe kur shndrohet në politik zyrtare sigurisht që këtu duhet pa tjetër ne të themi stop si shoqëri, jo vetëm si opozit, sepse kjo është shenja e instalimit, shenja më brutale e instalimit të një regjimi dhe themi ne diktature. Sepse në qofse e bënd të politikë zyrtare dhe gjithë shteti është anti-PD dhe anti-opozit, atër është mbeti, ku jemi, ku jetojmë ne, qëfar demokracie është kjo?